Jemi edhe këtu me Elconin. Yes. Dhe editori është përgjithë aty, nuk e di se ku është. Në të dingë një këte. E tu më të më dhe pak. Ha? Fëve edhe një? Zoni me. Yes. Ja, gam. Like. Like, subscribe. Ja, edhe këtu. Dhe ka Laja. Laja, du Maja. Yeah. Ale Elconin. Ja, kijk, laat. Ik heb de dora. Ja, je moet het huren.